Dhjetra viktima janë shënuar si pasoj e një tërmeti me magnitud 6.8 që goditi Ekuadorin dhe Perun. Goditjet sismike shkaktuan më shumë se 380 të plagosur dhe shkatëruan ndërtesa të shumta. Një tërmet me magnitud 6.8 i shkallës Richter goditi Ekuadorin dhe Perun, duke shkaktuar dhjetra viktima dhe qindra të rënduar. Personat që u plagosën u transportuan në spitale, ku morën ndihmën e nevojshme mjekësore. Lëkundjet shkaktuan dëme strukturore në shumë shtëpi, shkolla dhe qendra mjekësore. Disa autostrada përfshirë dhe atë që lidh Cuencan dhe Moyeturo dolën jashtë përdorimit nga rëshqitjet e dheut. Sipas shifrave zyrtare, të paktën 44 shtëpi u shkatruan, ndërsa 90 të tjera u dëmtuan. Rreth 50 godina arsimore dhe më shumë se 30 qendra shëndetësore u prekën gjithashtu, ndërsa rrugët shumë të u bllokuan nga rëshqitjet e dheut të shkaktuara nga tërmeti. Gjithashtu, aeroporti Santa Rosa pësoi dëmtime të vogla, por është në gjendje pune. Kompania shtetërore e naftës Petroecuador evakuoi punonjësit dhe pezulloi veprimtarinë në objektet e saj. Fatmirësisht, goditjet sismike nuk gjeneruan tsunami, të cilës i druheshin si autoritetet ashtu edhe qytetarët. Tërmeti fillestar u pasua nga dy pasgoditje më të dobta në orët në vijim, sipas Institutit të Gjeofizikës së Ekuadorit.